Vetëm Allahun subhanahu wa taala falenderojmë dhe vetëm prej tij falje, ndihmë, udhëzim kërkojmë. Salavatet, përshëndetjet, selamet qofshin mbi vullin e pejgamberis Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi shokët e tij, mbi familjen e tij dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e tij me sinqeritet deri në atë ditë ku thot Allahu subhanahu wa taala yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Atë ditë nuk të bën dobi asgjë nga kjo botë, vetëm ai që shkon tek Allahu me një zemër të pastër. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Të nderuar vëllezër, Allahu subhanahu wa taala në surën Taha thot: Taha ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa. Taha, ne këtë Kur'an o Muhammed nuk e zbritëm që të mundom ty dhe umetin tënd. Pra të nderuar vëllezër, zbritja e Kur'anit si objektiv kryesor e ka që t'i sjell njeriu lumturi në këtë botë dhe në botën tjetër. Dhe nuk ka një gjë që e mërzit, e pikëllon njeriu, i sjell brenga dhe ja largon lumturinë vetëm se Kur'ani e udhëzon se si të largohet nga ajo vepër. Dhe nuk ka diçka të mirë që i sjell njeriu lumturi vetëm që Kur'ani e udhëzon dhe i tregon hapat që duhet t'i ndjek që të arrijë deri tek ajo lumturi. Mirë po, është obligim për çdo besimtar që ta organizojë jetën sipas aty që ka zbrit në Kur'an. Ta marrim një shembull praktik se si Kur'ani i sjell lumturi njeriu të nderuar vëllezër. Pra në praktik. Do të jetojmë disa çaste me disa ajete të surës Taha ku thot Allahu subhanahu wa taala: "Wala tamudanna aynayka ila ma mata'na bihi azwajan zahrata al-hayati ad-dunya linaftinahum fi wa rizqu rabbika khayrun wa abqa wa'mur ahlaka bis-salah wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa wal 'aqibatu lil muttaqin." Të nderuar vëllezër, Allahu në këto ajete thot, dy ajete të nderuar vëllezër, mirë po nëse i marrim, i praktikojmë në jetën tonë të përditshme, pra do të ndryshojë edhe jeta jonë. Vetë dy ajete nga 6266 ajete, mirë po janë rregulla jetësore. Thot Allahu pra: "Wala tamuddanna aynayka", mos e hidh thot shikimin, "Wala tamuddanna aynayka illa ma mata'na bihi", tek ato që ne thot i dhame nga stolit dhe bukurit e kësaj bote. "Linaftinahum fi", që mund të jenë sprov për te. "Wa rizqu rabbika khayrun wa abqa", ndërsa shpërblimi dhe furnizimi që është nga Allahu është më i mirë dhe më afatgjat apo i përhershëm. Një ajet të nderuar vëllezër, do të ndalemi pak me këtë ajet. Tash bërthem ta kuptojmë se pse pra Kur'ani është pra ai dhe që i vetmi udhëzues që nëse njeriu e merr i sjell lumturi të përjetshme në këtë botë dhe në botën tjetër. Pra nuk është çështje teorike. Dhe kur njerëzit, gjeneratat e para të nderuar vëllezër, e morën Kur'anin, ishin që u ngritën dhe ishin që udhëhesin njerëzimin. Momentin që kërkuan diçka tjetër, të krenohen me diçka tjetër përveç me Kur'an dhe përveç me këtë Islam, zbriti në nënçmimi nga Allahu subhanahu wa taala. Mos e hidh shikimin të nderuar vëllezër nga ato thot që Allahu subhanahu wa taala i dha nga bukurit dhe stolit e kësaj bote. Është një familje, jeton në hare, jeton në gëzim. Burri për atë grua është dhunti. Shtëpia për atë grua është xhennet dhe kështu me radhë. Kjo grua shkon me një mes dhe në një shoqëri dhe flasin një bisedë ndoshta edhe 30 minutë. Dhe flasin dhe thojnë duhet të udhthom, duhet të dalim dhe kështu me radhë, duhet ta them këtë rutinë dhe kështu me radhë, flasin. Dhe e pyesin këtë grua, pa marrë si shembull këtë nën dhe këtë grua të atij burri që deri atë moment ai burr ishte dhunti, i tha kur ishin momentet e fundit që ke dalë në vizitë apo në pushime me burrin tënd.
Tha ka një vit ndoshta apo 2 vite edhe kështu me radhë përgjigjet ajo. Do të mundohem ta ilustroj të ndërrua si shembull. Jo, ti ai duke jetu në burg, si ka mundësi një herë në vit të shetitë të dalësh në vizitë dhe kështu me radhë. Duhet më shpesh. Kjo tregon neglizhencë nga burri yt dhe kështu me radhë. Kthehet kjo dhe përfundon biseda 30 minuta. Janë të mjaftueshme të nderuar vëllezër që atë harmoni dhe atë lumturi dhe atë hare dhe atë gëzim të cilin jetonte kjo grua dhe ai burr dhe kështu me radhë dhe ajo familje të kthehet në pakënaqësi dhe kështu me radhë. Kthehet kjo grua të nderuar vëllezër në shtëpi. Burri ishte dhunti, burri u bë njeriu më i padashur te kjo grua. U tregu neglizhent. Shtëpia e cila ishte xhenet u bë e ngushtë. Ambienti të cilën pra mbizotronte në atë familje u bë pra u prish dhe kështu me radhë. I njëjti burrë, e njëjta gru, e njëjta familje, e njëjta shtëpi dhe kështu me radhë. Mirë po të nderuar vëllezër, një gjë e vetme ka ndryshuar, shikimi. Pra e ka hedhur një shikim duke kërku një lumturi të cilën nuk e ka tek ajo dhe e bëri që të privohet dhe nga ajo kënaqësi të cilën ishte duke jetu. Për atë Allahu subhanahu wa taala shka tha: "Wala tamuddanna 'aynayka illa ma mata'na bihi." Mos e hidh, thot Allahu subhanahu wa taala, shikimin tek ato të cilët thot ne thot i kemi dhënë nga bukuritë dhe stolitë e kësaj bote, linaftinahum fi, sepse ajo thot mund të jetë thot sprov dhe fitne për ato. Wa rizqu rabbika khair. Gjendja për të cilën ty të ka begatu Allahu subhanahu wa taala thot është më e mirë dhe më e përhershme. Thot pastaj vazhdon Allahu subhanahu wa taala, çka thot? Wa'mur ahlaka bis-salah. Dhe urdhëroje thot familjen tënde me namaz. Wastabir aleha. Tregohu i durueshëm. Thot dhe ne thot nuk kërkom që ti pra ti furnizosh ato, ne i furnizom ato wal aqibatu lil taqwa dhe përfundimi është për njerëz e devotshëm. Pra të nderuar vëllezër, këto 2 ajete duhet t'i marrim si rregull në jetën tonë. Momentin që këto ajete i zbresim në jetën tonë të nderuar vëllezër, të jeni të bindur se do të kemi një jetë të lumtur, një jetë të rehatshme, një jetë të qetë. Momentin që ne nuk i praktikojmë këto 2 ajete të nderuar vëllezër, dhe çdo herë shikimi jon pra është në atë se çka ka tjetri në dorën e tij, kjo përveç se prodhon një terren pjellor të cilën në te kultivohet hasedi, xhelozia, smira dhe i jepet pastaj rëndësi vetëm të jashtmes dhe fillohet në një garë, provohet një garë e pa fund, që njeriu pra nëse ka arritë si personi ndalet, atëherë shikon dhe kalon, dëshiron të arrin si tek personi tjetër dhe të nderuar vëllezër, vazhdon një garë e pa fundme dhe kurse si në realitet nuk ndryshon asgjë, vetëm se njeriu privohet që ta shijoj kënaqësinë të cilën Allahu subhanahu wa taala e begatoi atë. Për atë Allahu subhanahu wa taala tha: mos e hidh shikimin. Çka do të thonë mos e hidh? La tamuddanna aynayka. Sigurisht shumë prej neve ka rasti që të udhtojnë dhe të shoh kulla të larta, 300, 400, 500 apo 800 metra, kur e hedh njeriu shikimin lart për mi pa fundin e asaj kulla apo asaj ndërtese, kjo do të thonë e hedh shikimin. Pra Allah thot mos e hedh shikimin lart, por kënaqu me atë të cilën je. Sepse hedhja e shikimit të nderuar vëllezër në realitet nuk ndryshon asgjë. Mirë po thjesht veç privohesh nga ajo kënaqësi me të cilën je për momentin e ke. Pra nuk të lën mi shiju kënaqësinë të cilën e ke. Mirë po për ndryshe në realitet nuk mund të ndryshosh asgjë. Pse? Sepse atë që Allahu subhanahu wa taala ka caktuar do të marrësh dhe nuk do të merrsh asgjë më shumë. Për atë Allahu subhanahu wa taala i dha rëndësi ruajtjeve të ndjenjave të tjerëve dhe tha: men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw yasmut. Kush beson në Allahun dhe ditën e gjykimit, le të thojnë mirë apo le të hesht. Pra thot, keni kujdes, mos i prishni dhe mos ja theni gëzimet njerëzve. Një njeri ndoshta ka strefiku 10 apo 15 vite,
ka ble diçka dhe kështu me radhë vjen dikush i thot, me këto pare ke mujt me ble shumë diçka, ke pa filanin, po çka ka lidhje filani, apo thjesht njeriu është duke u kënaqur dhe është i gëzuar me atë gjë që e posedon. Pse vjen njeriu tjetër dhe ja thën duke insistu dhe duke ja drejtu shikimin tek personi apo personi tjetër. Pra të nderuar vëllezër, heshtja ndaj thyerjes së ndjenjave të tjetrit është vlerë dhe nuk është mangësi. Pra la tamuddanna aynaka. Mos e hidhni shikimin ke ato të cilët Allahu subhanahu wa taala i dha, por thjesht kënaquni me atë të cilët është tek ju. Pastaj ajeti tjetër të nderuar vëllezër, çka thot Allahu subhanahu wa taala, thot wa'mur ahlaka bis-salah wastabir 'alayha, la thot urdhëroje familjen tënde me namaz, bëhu i durueshëm në këtë urdhërim. Pastaj thot ne thot nuk kërkom që ti furnizosh ato, ne i furnizom. Të nderuar vëllezër, nëse njeriu i lexon ajetet, pra ashtu siç duhet, shef lidhje që bëhen me të vërtetë kur themi që Kurani është mrekulli, me të vërtetë është mrekulli. Pra nuk duhen të jetë ajete vesh t'i kalon, por do të mundohemi pak të ndalemi dhe të jetojmë me këto. Është interesant të nderuar vëllezër se çdo herë kur Allahu subhanahu wa taala e përmend adhurimin, vjen me një herën edhe thot ne e garantojmë furnizimin. Shumë çudi. Dhe njeriu mendon pse këto lidhje, vallë, a janë rastisht apo në të ka domethënie. Dhe këtë nderuar vëllezër ka shumë domethënie. Thot Allahu: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhu quwwatil matin." Nuk i krijova thot xhint as njerëzit vetëm të më adhurojnë. Nuk dua unë nga ata që të më furnizojnë. Allahu është ai që furnizon. Pra të nderuar vëllezër, çdo herë kur Allahu i kërkon njerëzit të adhurojnë, në anën tjetër me një herë thotë që unë ju garantoj juve furnizimin. Pse të nderuar vëllezër? Është interesant se prej risku furnizimi është obsesion, pra që njeriu e pushton mendjen tek çështja e furnizimit. Dhe ngarkesa dhe preokupimi që njeriu e ka për furnizim, për punë, për kështu dhe kështu me radhë, shpesh herën ky obsesion dhe ky pushtim mendor negativ e rëndon thot njeriu dhe e largon njeriu nga adhurimi i Allahut subhanahu wa taala. Allahu subhanahu wa taala kërkon që të adhuroni Allahun sepse çështja e riskut është në dorën time. Pra, te çështja e preokupimit të nderuar vëllezër, nuk është dhe nuk thot Islami dhe nuk thret Islami në pasivitet, që njeriu të jetë pasiv. Jo, njeriu duhet të jetë aktiv, produktiv, duhet punoj, duhet të marr ato shkaqet të cilët kërkohen dhe ta baj punën në të cilën i lehet amanet me profesionalizëm dhe kjo kërkohet. Mirë po momentin që njeriu e kryen atë punë të cilën është ngarku, e ka kryer në mënyrë me profesionalizëm, të nderuar vëllezër, ka qenë nga ai. Ku është problemi? Problemi është se një njeri del, punon 20 orë dhe pastaj pas atyve 20 orëve, kur vjen në shtëpi, stres, pikëllim, breng, apo ecën, apo i dalin matematikat mirë. Të nderuar vëllezër, ky preokupim dhe ky preokupim i tepruar nuk ndryshon asgjë nga realiteti i asaj gjëje që e ke bë. Mirë po, ky preokupim i tepruar të nderuar vëllezër e ngarkon njeriu dhe e largon nga qëllimi kryesor, ajo është adhurimi i Allahut subhanahu wa taala. Pra, preokupimi i madh me furnizim thot Allahu subhanahu wa taala që ne thot ju furnizojmë. Pra, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për rëndësinë që njeriu ka që të punoj, thot njeriu thot duhet të punoj, duhet të dalë si del zogu, del me bork bosh dhe kthehet i ngopur. Kështu edhe njeriu sepse ai që s'del nuk mund të kthehet. Kërkohet nga ne që të dalim të punojmë. Mirë po momentin që e krym të nderuar vëllezër punën, duhet çështjen tjetër t'ia lëm Allahut subhanahu wa taala dhe të mbështetemi tek Allahu subhanahu wa taala. Pra sepse nuk ke më çka më bë, nuk ke më çka më bë, ka kry punën të cilën e ke pas obligim, mos e lën stresin, pikëllimin, mërzin, pa gjumësin dhe kështu me radhë, sepse në realitet të nderuar vëllezër, kjo nuk ndryshon nga realiteti. Prej nesh kërkohet që të punojmë, pastaj rezultatin të nderuar vëllezër është nga Allahu subhanahu wa taala. Për atë Allahu thot, adhuroni Allahun, falni namazin, kështu, sepse ne ju furnizom, ne e garantojmë riskun, që do të thot mos ju shtyn preokupimi i tepër me furnizim në këtë botë,
që t'i largojnë njeriut nga rruga e drejtë. Pra të nderuar vëllezër, këto dy porosi, hedhja e shikimit tek ato të cilën pra e kanë të tjerët, jo se e ban që të ndryshoj diçka në realitet, jo se ti nëse e hedh shikimin tek personi, ajo do të vinë te ti. Jo, thjesht ky që është tek ti nuk do ta shijosh këtë kënaqësi të cilin e ke, dhe e tjetër të nderuar vëllezër, shumë e rëndësishme. Mos lejoni që frika ndaj furnizimit t'ju largoj nga ai të cilën në dorën e tij është furnizimi. Pra, mos lejoni që frika nga furnizimi, pra, që mos po keni kështu dhe me kështu me radhë, nuk kemi kohë për adhurim dhe kështu me pretekstin se do të punojmë dhe kështu me radhë, mos lejoni që frika për furnizim t'ju largoj nga ai i cili në dorën e tij është furnizimi. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب